Dhe thot pe jameri sallallahu aleyhi sallam, a i që jam bulon një të med vlavit ti, Allahu jam bulon të metët e ti në dunja dhe në ahiret. Deri sa thot pe jameri sallallahu aleyhi sallam, ja ma'shara men amene bilisan, walem jedhullil imanu kalbe. O ju që e potencuat imanin dhe besimin, po ende nuk ka depërtu imanin zemrët tuaja, mos i përgëjoni besimtar dhe mos i ndjekni të metat dhe lëshimet dhe gabimet e tyre. Nga e se, ai që përcjell të metat e qerëve, Allahu ja përcjell të metat e ti dhe turpëron qoftë edhe në mesin e katër murëve.